Se nuk ja pati frikën armikut, më së miri e tregon kjo fotografi. Luftëtari Mit Sokoli para 121 vjetë kreu një akt të rallë trimrie, duke i vënë gjoksin topit të forcave osmane. Kështu në këtë betej të zhvilluar më 22 prill të vitit 1881, ra heroikisht duke luftuar kundër trupave të Dervish Pashës në fshatin Silvov të Ferizajt. Dëshmia më e mirë që është luftuar për trojet shqiptare është Mit Sokoli, cili vinte nga Bujani, pra ai erdhi në fshatin Slivov të komunës e Ferizaj që të luftonte. Pikërisht në vendin ku edha jetën, pushojnë edhe eshtrat e heroit, por një përmendore e mirë mbajtur për të mungon. Para aty në Shqipëri, kur të vinë këto në vizitë e një vetën shumë turpnun, do me thonë çfarë gjendje kena lënë na, një pjesë ka slavdesh me të histori. E ata që e njohin figurën e Micit e kanë trashëguar te brezat të erin një historinë për të. Si mas prendve që shkam tregu edhe shumë mëshatarë të prendve, Mit Sokoli ishkon luftetar, këtu kishë luftu. Se la historie tregon edhe fakti se fotografia e ti që ndronë në emblemën komunalit të Ferizajt.